analizë opozitës, se jemi kod vështira dhe duhet marrë më shumë analizë qeveria, por është një protest e dobët e pa mundur për të bindur qytetarët që kjo opozitë mund të rasi protestë dhe mund të bartë si kurse ata shpratën e qytetarëve. Ka dhe gjithë tjetër që më shqetson të protesta, është mesajët e përzjera. Pra protesta nuk është se kishtë i mesajët të qartë kundër asaj që parasonë në Kryeministri Shqiptar dhe Qeveria Shqiptare, protesta kishtë mesajët të tjera të përzjera dhe me natyrën e problemin që ka vetë opozita, me shqetsimit që ka vetë opozita, u duk një protest për shumë për shqetësimet e vetë opozitës. Shiko Mirel, ju jeni një gazetar shumë e vjetër edhe shumë e njohur në Shqipëri dhe keni ndjekur zhvillimet politike shqiptare që nga vitet 90. Edhe keni vënë re edhe vetë që protestat në Shqipëri kanë qenë organizuar nga partitë dhe e kanë humbur gjithmonë më shumë rolin si protesta që ju përkasin njerëzve. Protestat nuk janë partive. Protestat duhet të jenë qytetarëve, mësuesit, minatorëve, punëtorëve, studentëve. Kur i bën partia, partia do të jetë shumë e mirë që të bartë vullnetin e njerëzve, të bartë. Pse nuk po unifikohet dot opozita sepse narkoshteti është një dhuratë që nuk po i vjen opozitës nga gjetjet e veta. Raj 3 po i dhuron opozitës të gjitha palve që nuk duan Ramën, nuk ka rëndësi opozitë, qytetar gri, po i dhuron diçka të cilën po përpiqet shumë qeveria ta çmontojë. Raj 3, një gazetar, ujrat e zeza etj etj do ta lexoj Ramën. Si ka mundësi që nuk po e kapitalizon dot opozita të bëj politik me këtë që po i jep dikush tjetër, jo si pasoj e kërkimeve të veta, çfarë po ndodh, si është? Po sepse opozita nuk është një gjëre këtu në Shqipëri. Kjo është një opozit që e ka dëshmuar krizën e vetë prej kohësh. Është një opozit që drejtohet nga njerëz që publiku shqiptar i ka njohur prej vitesh. Është një opozit e cila në masën ndërmuese drejtohet nga njerëz që kanë humbur pushtetin në vitin 2013, të cilët nuk pan asnjëherë nga vetja, nuk kuptuan çfarë probleme kanë, nuk ndryshuan gjuhën, nuk ndryshuan ekipin drejtues, nuk ndryshuan narracionin. Dhe pritën që të kalbëzohet qeveria Kryeministrit Rama në mënyrë që ata të rivinë pushtet. Pra, gjithë ky konsum ka qenë i madh. Edhe gjithë ky problem shumë i madh që ka ajo brenda vetes dhe me gjuhën, me luftën ndaj spakut, me mospranimin e asaj që po bën prokuria e posaçme. Të gjitha këto, sidomos mos shikimi nga vetja. Domethënë, shikoj, thashë se kam pak vështirë të flas opozitës se unë jam vetëm një njeri i opozitës, por disa të vërteta duan thënë është mirë Shqipëri si thonë disa të vërteta. Shqipëria sot ka një opozitë që drejtohet nga politikanët që kanë 20-30 vite më shumë don. Politikanët sot që kanë 30 vite janë në Guine, janë në Eritre, janë në Kamerun. Anglia ka ndryshuar 6 kryeministra për 10 vite. 3 kryetar opozite, Austria 8 kryetar opozite, 7 kryeministra, Italia 6 kryeministra, 7 kryetar opozite. Këtu tek ne rrinë në vend kjo gjë dhe të rrinë në vend një gjë, do të thotë që o ne jemi një vend super demokratik dhe këta janë politikanë të shkëlqyer dhe i do popullit të votojnë gjithmonë, ose një vend i vend komplet jo demokratik dhe janë këta politikanë shumë të këqij. Po mirë, as forcat e reja nuk po din ta kapitalizojnë. Nuk mund të dalin, shikoj Mirel, forcat e reja. Se ke parti të reja, s'ka rëndësi majtas djathtës. Jam dakord, po e di pse nuk dalin dot. Natyra e sistemit politik shqiptar është natyra e sistemit politik të mbyllur, që do të thotë biznesi klientelist, krimi organizuar, një pjesë e madhe e medias, një pjesë e madhe e entiteteve të tjera, atyre që janë institucionet e ndërmjetësimit, çdo vend ka institucionet e ndërmjetësimit që duhet të jenë